Ne pleacă më pa thonë. Nuk mujtësh me marë pa dhonë. Kur, asun, as gjavi, s'kena punu veç për veti. Po edhe për qerë. E vërtet. Kjo shaposhijet është një konkurs pune, që unë edhe Luciano e kemi bo. Ne vajli i satë dush. Po s'po punojnë benonën? E pak ma manqadhe, me manqadhe që këtë e poshtë. O që trëse pak, trëse. O, po përdem shpira, qarë. Qarë shtë pëse më reme. Gjave! Ua, Gjave! Qube! E ves, ku i ki flokt? Qesh ku i ki... A! Flokt i prejta, se s'pëm rrin mirë t'gata! Shaj për të folin? Shab këthir. Që hajde, hajde këfella e se gjinja në të arda të për intervjista? I dojmë se prej ku me shku? Intervjista ti kemi, shaj të rullav të shkaj, dëshim ti të më doken. Që që është të pëvi, që? Nalë të qire? I këbë shumë më këshirë, shumë më ke pikë? Si të dëshim t'i ki. Qua e të këfëllu? Dilje për jashta, që ta është t'i vije? Përshëndetje. Pas në rrubë, këtë jëmë trollaf. Hajde be, që o boni? Oj, njerë e mosë në vrak. Kjo është Rushda, kurse kjo është shokotin. Bajrushi. Bajrushi. Këto janë kësën gipserka. Këto janë gipserka, po këto. Kanë orë për sigurim, për me hinë sigurim këto. Po dhe gipset, me gips qëto di shka më thanë, nuk e di shosh e gipser. Qëto më thanë mu këto. Amo, me mu i marë një mbu se këto të aljë shpijen, edhe sigurim. Tonë. Hello! Më falë një pytje, pytje në parë për juve. A kini kësi letra? A di që shë e dhomi me letër? Që është be, edhe ju lepsh një a? Ja, kësi be që shë e dhomi me kësi ku ke punu? Faktur. Që shë faktur? Pa dhe, faktur. Ja. Mos që t'u thonë si vinjere? Po, a e kene? Okej, jo, nuk kemi. Mirve, shë a kene punu i për para? Une për vete këm punu sigurim në diskotek. Edho njajt, post muave. A, dijat njojt pas t'im punu? Po, njere. Mirë. Pitja e borë për ti. A ti me po hajvarë? Kaviar për me nënke. Unë njifem për hamburgerë, për sandwich të ftoht. Mirë, a di me bu pasoj? Po, di, mirë po merë shumë ko pasulli, merë shumë ko. Ti vakt s'ki? Po, jo, kuzhinjerat nuk kanë ko. Mirë që shte për të bëj një pitje qeter. Kur ti përgjëq votë, a i len shumë, a i len pak. A i len mu shkia, mu shkoq. Mu zakonisht i zijej, përshka këtë proteina. Ta shloj, e? Pa. Për me pastru, unë gjithë shka di. Ju pastroj gjdo sen, për kuzhin jom super. Besoni, s'ka sen që zdi. Që rëbre plun, ju pas kam lu. Në 8.000 kom rrit me qëto dur, vuri nëndi, ati huna mira se kap. E për juve dyve, pa problem saba ju rahatoj. Po vesh, ta kesh në ditorise, ke të bësh me Gjavin, ke adevar gjali problematiku kënën. Ekshe, kësh po fol.
O, me di, ti, shka bon, që ki, Luqa, ti pare jep me dojnë piqës e banetit, da? Ku është be, Shaban? A di për ti shka ke bu, në falj, shka ke bu ati kër e ku një vuel? Po, shka e për të folbe, po, kush ka thonë, be, nena, a thoi ke nena, gjalli ma i mirin ka tundit, be, për kërë ka thonë, për muje ka thonë, për mu ka thonë, për se e të folbe, për ikme se ti, kur njetë të ti, me ti duke të shka të ti tu, shumë të premo, që shko ka bo që kjo luster, a i mëz vet, ko ka i vret, pa fshi kur qysh heq. Ulem i komfort e gjenë pozicionin ku jemi marahat, e vendosim shpinën njërë matë zgjatun, rrim drejt, për me mujt me kalu energjia ma mirë, dur t'i vendosim i gju, edhe nga dalim bjullë sytë, me e frym për mes hundës, Ma pas kam pshel honda. Një beti hond, po qësh me pshel më resit o të qalë, qësh me më refar femre, qësh me pshel sit. Me frym thell, për mes hundës, rrit e barkun, edhe liroj nga dal. Merë frym, ma sel shëfrimën, merë pëtët. Për që ndronë momentin e taneshëm, qësh të lishoj. Njerë, s'ke nevojë se kjo për të detet të folen. Qëto mendim që t'vjen, mundohu me largu, mos e ndalë të gvetja. Kje po folë, kje kjera, përdoj më pengu. Ku për femre? Mos lejo me t'pengu asë gjë jashtme, fokusohu në momentin e taneshëm. Mos më benga. Di me krysit trandafila. Unë di edhe me prashit. Unë di edhe me lavru. Shëqe, a kisi ti mbolla, për të që këtu nuk kena shpina, në banes jena. Po, vështë, unë di edhe me palu këpuca. Unë, për shambull, kur dënë mi la perdet. Unë moj me të qutë ju për pjetë për mi mëri perdet për mi pastru. A, vë këpëtan, unë di edhe kur ti lidhë një këpucat me majtë gishtin. Kërë, për më gishtin, takë? Unë di edhe birat e rrypit, kur të vynë, këtu mi biru, edhe këtë di. Pa, unë di edhe bredhin me stëlisë. Po shkojmë në pozitën Daimer Dog, pas taj kemi mu lidhë me pozitën Pigeon Pose, tu kalu prej Daimer Dog, dy plantë të durë dhe i vendojë se ma fërshtrojës, para vetës, peshen e kalojmë edhe në gishta, jo veç në plantë të durëve. Vim në Table Pose, pozitë avolinës, i vendosim gishtat në shtroj, edhe shkojmë me kuka lartë, gjojnë t'i thënë pak, shpina vjen sa ma brenda, shkojnë këmba djathë mbra, pa lartë, e vjen gjuhë, edhe vjen ofër vetës në pigeon pose. Gjuhë një nabon që tërherë. A të ndëmëjnë e këti bilenionit e bojmë i mirë, që kam është ti? Amirë. Se kërsejt e të shka mështë. Nga dalë, këthe unë brapa, shkojmë në Daimer Dog. Lësat këthe. Shkojmë në këmbën e majtë mbrapa. Edhe më në gjuhë vjenë për pare. Në pigeon pose. Ti po. Shlo. Liro komplet, me e frym. Po që shmë liro. Së di s'ka na e lezarë. S'ka më duro për të shka, ku me ditë të që. Ka pe komën. E dhe këtër komplet. Më falj. Që që shti, po ja bojmë në di kanipitje, që mujtë në me ditën e keni kani rëdhat për neve dheve. Po një pitje. Falem në ndërët nërherje. Pitja është dhe thjeshtë. Pezojmi, për kreset dera në desën në tretë notës, shak shi bojë dhja. On my side. Policia! Policia! Buenos encontrate, hermanos! E kemi shoqë të mirë. Edhe i kemi bërgjë. Se na vë ka gjindë shumë. Po s'ke momenti për kemi arshtë. Po sigurisht s'ka ardhë bashkë për qef. Po dhe?
Shka ti tjela të këndena? Ani, atë shkoj. Ja, vartë, shkome, ja, shku për shku, po shkome me të një vend tjetër. Që është dikina me të qume një vend atina me luqën që as me kësik s'ki qas i vend, ja? Jo, bërë, rrimë dhe këtu mu së më bengon, rrimë. Je, po shku, shka kena me lip në këto, ja, po, peti e shka e ki, i morim edhe këto mes shëqeruset e gjavet me vete. Po, gjellë qish. A shkojmë? Shkojmë. Hajt, këthe, ma mirë. Për hoze! Shumë qetë di shka bëmdokni. A, mos pjo pengoj? Kosh, ja. Ja, mërë qëva. Ja, që për pengume, po. Ja, po, puna. Ose, puna për t'lodhë, për tërnakopit, qofë për t'lodhë. Puna t'lodhë. Ti që t'lodhë, jo t'lodhë. Kom t'i prena. T'mit. Shka? A. Në që shkëmë për t'lodhë? Shka t'qitit e këndena, ose? Ju e dini që unë jam njeri direkt. S'kom qef me hup kohiq. Pa, dim. Qa kom t'a thomë sy? Po, dim. Po flitët, kë Meksika që dikush këtu, e ka gjithë kuro populare. Guardat de financa? No. Ilaqin kundër virusit. A mos po dini gjona i sa një? Ardhëm në. Qa u vanu bët dejtë që shti? Po ndrum dhe. A ndrum? Po ndrot. Në ashtë që ndatë se kini ndrum, ja. Jo. Qërë hoze, unë nuk pas të ndit. A kini ndive jo? Po. Qysh pa, jo s'ke ku ke ndit, s'ha kini. Qysh, halos s'keni ardhë mirë, keni ndiku. A, s'ka ndi, s'keni... Ti, Luqa, mu s'ke ndi? Yes, s'kom... Që pëmë pitje pa lirë? Birdit, me të bejët duhet. Ja. Ate qesh, ose? Une hera fujtit, kur këm lezu të një kësi gazet, u kën në Lëbran, që këm fliteru, këm hi të rritë të veceja të... Edhe... A, një qësi gazet, një Arihana. Që kish pi, kish marrë një 3 gram. Be bële, me 3 e pas kaluna, dhe dina jo ka njere me të zakatua. Ja, pëse ka dalë që këtë dua li pas ato e lunë me livërit. A, tje pas ke fjallën për qëzi për mendore, shë për fitojna? Busta. A, mendove, qëtër sen, a. Êshtë një shoqje jam ja, e një kartelit Mexico City. Dashti me pagu kogja shtrejt. Sa është doze? Aj, kogja një shumë të mëjme. 10.90. Mësë këshërni, nuk ka dëni shqip, juve mëjtët mi ora kërës, mirë mua, për neve nuk ka dëni... A ti sa, 100.000 euro? Je, ka dëni 100.000, 930.000 kem. Sa? 930.000. Ku pëndimit e ku është dhe nënë, ta dhe një kështë nënë treshët, ku e gjete? A në desha po në zeshë, ka dollë, bësë në zeshë, ta këtheva direk në Franka. Jo pa ose, qërë, u menova të dëni shumë, ta dina si shumë e që të dhem kritë kur të ndisha, dhe zhe, ja. Jo, 100.000, 970.000, po, 10 miliard, 10 miliard. Më s'ki të njërë për kri? Kom të kom, po... Që shpesho, kanë mëna vetë se vetë që ke veç mosë më delë. Vesh një aki, a? Po. A për që unë i mena pru ka një hapë në altë, dhe njeni parët edhe një dera të ri. Haj, mësë harroni dhuma dhe. Një u dhe dhe punë. Kamer... Që e përgjë mësafire, kena mësafire, të e ndërojmë gjithmonë mësafire, që përnë... Faleminderës. Jo me hongër. Ose... Në dhe kemi e zbulu i loqin. E dita. Qishe dita, për që ketë ka erën e lditë, ja. Po vesh pun nuk i keni mirë heq. Ja, mirë e kemë. Pra fakt e kemë e të shumë. Nuk i keni. Ju ja keni shqit një zvistranit recetë. Po.
Po, qysh po? Jo, s'ja kemi shit na. Volja kemi lëm, po ja ti po. Jo ti na. Ja kemi shit, ja kemi shit. Jo, s'ja kemi shit, ja. E di. Po duke shëreve ton, s'ja kemi shit na, do këgjera volja kemi lëm me qërë. Shoqja e Maria, a zvistroni në këtë djallë. Alla djallë nuk është mirë heq. Po, a? As Maria nuk është mirë për i mërzis. Qo të me kesh? S'ka kuptoj. Po qesh me... Po e në Meksik, me... Qa po të zesh, ka thani po pas kur dëri Shqipnia, që të parit. S'ku kuptoj qka ka me kesh. Maria është gruja jam. Po, a? Ah, Maria... Po djalli është i soj, nuk është jemi. Ato e ka me një Zvicran. Ka unë e jërë dha me ju falenderu juve, se aj pis, idiot, krejt biznesin ma ka përzi. E fal juve, s'ka me mujtë mu. Shë për të ndime, për ti kur kitë një që se punë në ratu. Be hoze, be veneri. Unë e jërë dha me ju falenderu juve. Jo, jo, falenderit ti. Jo, falenderit juve. Ti në një mirë musë në zeju, ka dojnë. O, falenderit juve. Një dhe falenderit. Mirë desh apo nxehesh ka dalja se posha e s'kish pas lidhje me bezneza e kish pas tërën e majmunit atë. Shop, mos ta ndina pet si ki nevojë na krim çe kët punë. Edhe diçka. Pa, po lëresh. Tre kartele prej Meksike janë nis këtu për mjë lyp ju. Ju duni më shef. Tuni më shef me i në birë të minit. Gjendja është shumë serioze. Mucho, mucho, serios. Mucho, mucho, a mucho. Mucho, mucho. Mucho, mucho. E, kjo kërësia. E, thej keni fjallë, haqia. Duhet me poshu krit para se mja nisë me menu. Mirë, në qatë not flejtëm, nesër mi të dash masandena, mi bodo telefonata. Kusheret kënej, kartelat anë den. Kjo mama. Shokë, nga s'ka me pëtëtën, u vëti. U e s'ta vajo. Kjo më shumëjtët me kjesh. Apo t'i zmirë. Ka pa të zorin me pjovë njëri në kitë trunqë. Ama në gana në rrë. Po, s'ke qëpër. Kje rumba. Pa, kje rumba, kje rumba, kje rumba. Oje. Ma, ma, i kje t'hine. Tekila. Një mrejnë atë betë. Esta mañana. Stinni pici tu. Hei, gjashtë toro, gjashtë tete, na erlojmi, o i dherë tete. E kështu me mirë që shtu më masku t'i qisha. Nuk e njëri vetën kush ashta. Qish nuk e njëri vetën kush ashta? Po dhe që qish dhe une nuk për njëk kush jo mune. E ty një vetën që t'i full? Po. Qish po? Pse t'ja për di kush ja? Qish me s'pe di kush jam? E qish t'i po? E qish t'i po, po t'i maj s'part e t'i ndish e t'i dhunën. Ti mrejna vetë vetën të dush me njoftën. Ti kërë flenë notën të një vetën, më ma mërë menja, se kërë hesë, ti së mëjtësh me hesë në pashirë, me këshirë në nësë vetën, me kush jetë. Po, mire kështë, mire kështë. Ata shë të këshirën ti, kërë e vënoti mafën të qështë do, ata mujnë mësë me të njoftë ti, se te ke vënoti, kërë e hekë, apë të një... Mirë, mësë. Apë të këpër me dojë? Peti, hajtë se vore nomen, hajtë, e qëllove që o te gjellnik. Shëve, a ti me sa pare me na ti ta ke me dhonën, veç për qëto punë. Edhe ti me që këtë kërë dhe me na qua, a ti që të rishtit jo dash me bletë një tengë. Lejën e tengës me marë, të shtris me tali veç ti me gra. Po këtë kërë as me limozime nuk e ndroj. Po ti me sa hajën lë kom pak ti. Po bot pullë që i kom bajt edhe fmija që i kom qute leva dhe i shejt. A ka në renovu që këtë leva dhe në shejtve? Qush me renovu ve leva dhe në shejt, a i malë është. Nështë ta ka minu me krasitën. Po, me krasitë. Po, me krasitë e kanë krasitë. Qërë të shë që se ti po mënu është me na zonë eve, ja, ti jo, Livadhi është ka i shala e ke gjithë dhe një vend të mirë, atin se pasha kritë e njënës telmaj. Po, vend më të mirë, s'ka kërkon të heqë. Po, asë Interpolive së një gjenë, asaj me një komi së mund me jo gjithë. U shë kime një komi? Dreja që. Ti me stikë varë. Ti me stikë varë.
qere mirë. Na, ti e din, që na kena krekjesat nërëshme, ha? Më falë që përdo, për na jena ti që është dveçant. Po, bejake dveçant? Po, për shembol, nëse ki mundësi atë vendin, që atë farë palatin andrave, shë ke bu, me na gjithë një farë orën dijet prështatshme. Ormonat, këtu mi pas atin... Qashta, pa, qëre, dhoma fjetjes, gjithë qish du të me pas pamin andena, pe den ka jana, me pas dëni gjakuzi mrenda, me pasin fush për me t'lujt dëni tenesin, edhe film, një dhomë për filmat gjithë qish. Kine ma. Kome nara me najt gata te, a? Edhe, më falj, se po të shtojme, po... Jetën e kemi të tjilë. Jo më rekordosh apo të ndinë, kërko? E kem një krekes qeter. Kër dalmi në koridor, me pandufe, ose pa pandufe se në zemje, po ma mërdin një ako nërfujti. Qesme, kem qef kër të ndalmi në koridor, me këshirë me pas dhe një piktua. A të vizatim? Po. Për shemëll në kapelqikja, ati ke nuna të idhon gjibë e bës. Bash me qash. Ashtë të veçant. Ashtë në veti të me dhonë. Ose kjo qetra, une këshirë këta, ke gjavim më në mukonë në këndena, të e këshirë këtë qetërën, është... Ati se në partë më fitu, ati të qikiqe. Qe, ba, e ti. Aja që në blite, e rëmuni. Ashtë një farë... Dorë këtë hungër, dorë ka shpecë. Se, na kemë qetë me po, ati, jo fo karalak. Mjerë. Ta volina plët, ha? Pa. Edhe pa qetëra, ati se... Pse kërë e kina harruat, do një zanë qetëra, më dhe që do po të thëmë. WC me pasën në dhëmë pjetjës gjithë qisha. Edhe banjo. Hadeve mo, s'kam vakti, ju pritëm ju gjithë vatë këtu. 500 puni, kom, hadeve ma shpejt, pip një kërë. Qafa. A të mundoj, heq? Gosh. Ja, shumë mirë, te për mirë, në pyre bile, në shumë vendër, në dalën, në zezë mirë, amot që kjo ku një prej venave, ma business class që e ku posë dë njëherë. Mjenë mirë. Qafa, ty, mirë? Mera qafa. Mera qafa, mira. Mirë, va, ti që shke vëzit, ti, unë e maj sporti, nuk jem të edit, qështë e roa, ka e roa. A ke fletëruva në tokë? Falemderit. Kuj e ke marrë që këtë Lea, mund të shme në kallëzë? Lena? Po. Zvicër. Që? Mirë, ditëm. Arruke si këmë thonë. Pa. Që ka asë turbulenca, asë kërni sende. Në gjatë, në shmaf, në përgro, falni me, po shkallën kishë në arru me marë. Omërë, s'ho përgjën me së probleme me kërinë. Jo, përës video edhe për shkallën, jo, përës video edhe për shkallën. Pa, jave, falni me ndere, shumë. Pa, mund puna. Shumë me ndere, shumë. Hajdi. Këtë dore. Ajme. Urdoni, këndaj. Mirë se ardhë gjemë. Ja pra kjo është dhoma ju, këtu do të rini ju. Kjo është termo për bukën me nëze. Termo, reshovi. Kjo është maqina për me lotesh, ajo për kifle me ndresh. Kifle, me... Kur të gatojme, on e ke që himin maqet, vëdin, me hotlogia, me bo... Me kjo maq... Me tera me lahtë, papër. Jo, për me lahtë. Besh për me lahtë. Po, me lahtë, se na vinë. Na dojlë me shëtit, mi, bojmë pa lahtë, se ndë të na vinë këto. I lahtë, po. Kjo është maqina për mish, me gri mishin. O, kjo për mish, atin, kur ta kemi do një nejat, do t'i thirë me do t'gjim për biftek, ato një sena, dhe po. Po, aha. Që ke shumë? Televizor. Jo, ke, që ke për me. Po, televizori. Po, ka, kesh këm po. Që ke që të shëveshojmë, a? A, jo, kjo është për kur t'vinë kartelet mi pa, mësë mjë pa ju vata. A. Ej, djemë, këtu jeni shumë sigurt. Këtu asë Interpoli. Po qëfar Interpoli, mare? Këtu asë ajme një komi, asë gruja, asë mund më gjetë, e që kërkosh. Njëre pa t'apru një gjallë dajës, shëtu. Edhe,
e kemi pas haru. Veç kur ja ka nis era me orda tere, kemi diktu që i ka vdek. Era me t'li. Tash, veç edhe dishka ku më haru, ha, më falni. Tash ku mi apru veç edhe pikturën, edhe një kabull të rrymës, edhe besoj që gjithë shka është në regull, apo? A t'ka shku menja? Una vrimë zezë. Po, menën... Ndete, të oqani. Të rekonë që i Bermudës? Pa, ke... Trekonç, është ke të thojnë o trekonç, aja që i merë qdo anjet kozmike, qdo aeroplona që supin zdit ku kanë metën, ata i kam mshil, trekonç, ke të thunë që ketë. Qesh mujtet me thonën trekonçit, vrim, ku ke po vrim trekonç? Po ti gjallë. Shafo, a e kun të e ty? A e kun? Kushë këthime kallë të që e trekonç? E pikajt vrim a zezë, kuj? Vrim aja bira hinë, po hupin gjenja. Po huvim, po metën. Mirë, mirë, ajtë, se ti gjithë i din senet, ma mirë sekret, kështë ti pëdeshe. U kollë, Dunisenta? Ja. Shko shumë u kollë. Cigare era. E pas kakala. O qërë! Shukë me atë cigare, e! Mosë s'pjetë mërenda! Ja, nuk të kap këqirë, ja. Jo, a? Kape, o qërë, kape. Ja, kape hamomin e heras. Nuk o puna mirë. Që ke kamë në dalë dërë kakiqke, për kauze. Jo, pas pa mërë mendja për ato. Kjo më zumë me këzika, që veç me flenjë, të dhe me hongër gjekës. Nuk din që të rësa. Ti, shrejnje e këna bostë këqia. Sha. E bora, që ke hoze ki, ku me dit me kësha delë, ku pe desha delë ki. Se, ti e ke njovë, ke nga atletik, më të e A po gjallnike ku këtë nashti, me fletë. Gjubetina, he Gjubetina, për që do të këmbru që këtë të shukë jetë të shëshesh. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni orë në kompani në Arkatona. Qysh mujna mi undimu? Për njësa për njëmi. Qesh dush? Që, nështë asë së përna një, sigurisht. Na i në shukë të këti pronaret këto, po në vindi shka... Sperve, ti ma mirë shka përdo, se... Masa njësë, ma mirë, vjen njësë. Se ku në në shukë, së thash dishka qeter. Na jim të interesum me bli një banes së matë madhe. E dim, këtë ku e në ardhe, dim kvalitetën se s'ke në ardhe pa ire, na vetë kom për të bin, mira mo, na përdojmë dishka së matë gjërsesht. Për dy persona, po, mos më nara shpesh më taku mes vete. Që thunin kësi që janë gjuna me penthouse, po më penthouse. Penthouse. Atëna kena penthouse, i kena disa lloje të ndryshme të penthouse-it, mirë po në kisha pas qef mja u prezentu edhe disa tipe të ndryshme tjera të banisave që i posedojmë, ndoshta mundet mju përshtatë, po me ndojona. Ma, mund është me prezentu. Okej, okay, kena kompleksin banesor që shumë ofër prej këto, posedon 7 bloqe të ndërtimit me nga 2 lamela, nëse cilën lamel ka lift, lifti është gjerman, edhe kur ndalet rryma i punon me generator, edhe në masi ju përdoni penthouse, lifti është apostafat për penthouse. Në më thonë, kini qasje veç ju dë kërkosh tjetër, asë një klient tjetër. Kina banisa duplex, kina banisa të shtrime në një katë, që i ka 135, 136, 140 metra katëror. Sa matë madhe. Atëherë, sa matë madhe, edhe ma nalt, e kina penthouse-in. Ajo është penthouse shumë i mirë, ja kalon edhe hotelit, se ka edhe saunën edhe gjakuzin, i ka 4 dhoma të fjetjes, është shumë special i rregulluar interjer me gjitha, i ka punu kompania jonë Arkatona, mirë po është problemi edhe pak të pagesa, që shë e boni pagesën? Ja, punën e qmime të pagesës më stanë tjende. Nuk prish punën, njëk me pranare në krimë. Vullion e me Muhammedin, për punën e pagesës në krimë. E, u krimë. Po besoj që ju bisedoni me to dhe krymë një këtë qështjen e pagesës. Okej, atërë. Hajgjia gjithë e thëki një fjallë turt popullore. Po mos i besoni be gjithë kuna se t'hadëreqi. Qiki hoze i shkun qaj dëreqi. Ti bith t'i këfari.
kishën. Ose. Adios. Karit do me lujt për menve. O ti gjalla, për shumë se që sajam të duru, shuj. Ti e të ndoru apo, ti, adi që do me lujt për menve, lukte, s'me di asko të më lujt. O, gajret besha i gajret. Qësht gajret, lupa far gajret, hej, për ti gajret të dash me pos, këtë që tërva, qësht e gajret, s'ko mo. O, lem të menoj, o ti gjall, lem të se të disha dhe muhe. Jo, ja, që, o dash ti në vak me mendua, ja, qësht me mendua, në vak. Te vorti. Kush se kap, pastaj Oskar, Oskar me takon bon kur. Te kush te, kush e thiri hozën? Kush e tha hozën se mrena? Qysh kush e thiri? Te kush e thiri ato pallombesha ato femra? Le pallombesha. Qysh e nihes femra sporia? Le, lent mëna jote gjon, lem. Te po mendon. Te kish e kish e po thirrë që është ndele, po kimë thirrë te thirrë. Ato, jo, jo se ki vargj, dietin vargj. E thirë të rejten së ta qelje, se notën, jasën të këmë qelje, andena e të rejnë një. U shkoj e betë qështë të kje?